Në kuadrët programit të veprimit të bashkëpunimit ndërkufitar Mali-Zi Shqipëri është mbajtur në Shkodër prezantimi projektit Accent i bazuar në aksesueshmërinë, ndërgjegjen qytetare, punësimin dhe personat me aftësitë kufizuar si priri e ri. Ky projekt ka të bëjë, domethënë me të themi fuqizimin qoftë të shoqërisë civile nga njëra anë për ta bërë ato sa më të përgjegjshme, sa më profesionale në të themi mbrojtjen e drejtave dhe interesave të grupeve që përfaqëson. Po edhe për ta bërë, të themi kështu sa më të mundur, sa më të lehtë komunikimin, dialogun publik, dialogun mes kësaj shoqërie civile të forcuar tashmë nga njëra anë dhe institucioneve nga ana tjetër, të cilët nga ana vet do të jenë më të ndërgjegjësuar për përgjegjësi që ato kanë, qoftë edhe sa të takon mënyrën së qasjes ndaj grupeve vulnerabile me politika, me legjislacion edhe me praktika, të themi. Ky projekt synon rritjen e shanseve të punësimit për personat me aftësi ndryshe, rritja e punësimit, ngritja e kuadrit institucional e tjerë. Projekti financohet nga Bashkimi Evropian në kuadrët e projekteve IPA dhe ndërsa si lider i këtij projekti është Karitasi i Malit të Zi në bashkëpunim me Karitasin e Shqipërisë.